Deputet Konjufca, duket problemi juaj është tek thënia syt janë për me pa. Nuk shihet me sy, zoti Glauca, por me mendje. Edhe populli sheh me mendje, jo me sy. Dhe më duket se tash e kam kuptuar tamam se ku janë problemet, pse ju ishini vetëm anët jo të mira dhe injoroni dhe mohoni rezultatet e prekshme që konfirmohen edhe nga faktori ndërkombëtar. Për sa i takon veriut, ne jemi tashmë në veri sepse kemi shtri sovranitetin në fushat që i theksova në drejtësi, në siguri, në funksionalizimin e komunave përkatësisht në pushtetin lokal, në dogana, në kontrolin kufitar të shtretit dhe kemi vu kufirin dërshtetror me Serbinë. Kanë qenë doganat funksionale dhe ato në kohën kur ju e festonin Prishtinë, digjeshin nga strukturat paralele në veri. Dhe u shda shumë vite për me arë dejtë një situatë e re me kalu dhe në përmes Bruxellit që sot dedikon me pas funksionim doganam. Po a e dini sa kanë qenë e sa janë sot? Kanë qenë 18, sot kanë betë vetëm 2 që se shpjeti hiqen. A e dinë sa rrugë alternative kanë qenë e nuk ekzistojnë ma? A e dinë që jarinje e bërnjak s'ke pas as policin kufitare, as doganet i ke me marveshjen e IBM-it? A e dinë që derisa ti po shë me sy takimet e Bruxellit, unë po them që nëse shë me mendje, nuk i shë fotografit, por rezultatet. Prej shqecimeve që kam pas unë për këto punë, doktoratura ime meret me strukturat ilegale, paralele dhe dështimet e unë mikut. Këtu kam doktoru në këtë temë, sa për informim. E dyta,